Kronik, poezii nga Alisa Velej. Sikur të gjitha gjërat ishin kaq të thjeshta. Vështrimi që rok një qiell të paskaj. Një fush me lulkuqe, pra një stacioni treni. Dielli që përflak pemët dhe kodrat. Pastaj diku aty një këngë e njohur bulkthi, që ndërpret bisedën e dy njerëzve. Ata shohin orën, rrugën, natën, diç thonë dhe prap heshten. Pak më te i shek të rëna për tokë, si kur të gjitha gjërat ishin kaq të thjeshta. Ca pak natë, ca pak ditë, ca pak fjalë.